Kërkimet e demokratëve për dhënë dorëheqjen, të cilët për të dytën ditë radhë sigurisht shtuan para se listë blu, lulzin Bashën ndoshin nga zyra. Basha ik. Në shenjë revolte, demokratët kanë nisur edhe grisjen e teserave të partisë që mbajnë firmën e krye demokratit. Unë kam gjisë sa për dini testën e partisë demokratike që e kam me firmën e lulzin Bashën, unë kam gjisë në sytë votuesve të mi. E kam gjisë. Sepse këta mund të quim edhe trastar të pëdes. Ishkreu i Partisë Demokratike në Kukës, Ipsen e Lezi, tha se nëse këshilli kombëtar nuk do të reflektoj për të nisur hapat, për shkarkimin e udhëheqësit të koalicionit opozitar, do të nisë mbledhjen e firmave nga antarësia blu, e cila, si pas ti, është zhgënjuar nga Basha. Ne kemi fillu të marrim shtetje edhe nga dekët. Janë disa dekë që na kanë shprehë vullnetin dhe dëshirë që të fillojmë edhe të mbledhim firma kombëtare në qoftë se këto struktura drejtuese nuk vazhdojnë. Besoj që pjesa më e madhe e antarësisë do e faktoj faktin që janë për largimin e Bashës dhe për një epokë të re në Partinë Demokratike. Gati kanë edhe emrat që mund të zëvendësojnë. Ka Agron Shehun e Vlorës që mund të ninë ata, edhe ka shumë të tjerë që mund të zëvendësojnë. Edhe janë me shina herë, me gjitha parametrat, me lartë se lulzit e Bashës. Një ditë më parë ish drejtues dhe antar të kryesis të këshillit kombëtar në përmjet një deklarate të përbashkët, u shprehën se Basha është përgjegjësi i vetëm për humbjet e zgjedhjeve, pasi e drejtoi partinë pa profesionalizëm dhe dinjitet. Por pavarësisht kësaj, Edit Harxhi, Edlira Bushati, Bujar Nishani, Bislim Ametaj, Arben Imami, Arben Ristani, Edvin Kulluri, Piru Ametaj dhe Endrit Hoxha e lanë të vetëm i shkreun e Partisë Demokratike së Kuksit në protestën e paradites të sëentes. Vetë Lulzim Basha ende nuk ka reaguar për zyrat që kërkojnë largimin e tij, ndërsa duket i palëkundur për të vijuar drejtimin e Partisë Demokratike, duke ia faturuar kampit kundërshtar përgjegjësinë e disfatës.